gjithë jetën bashkë me vëllezër i këndoj dëshmorëve e Adheut. Tani një vit pasi ndroi jetë, shumë këngëtarë po i këndojnë vetë Rapsodit Osman Gashit e vëllezërve të tij, të njohur si Bitë Sefës. Bile këngë për të po këndojnë edhe brezat më të rinj. Kështu përmes kësaj akademie në fshatin e kësaj familje Rapsodësh në Mleçan të Malishevës, po kujtohen të bëmat e Osman Gashit. Këngët e bive të Sefës, bile po shihen si vlerë kombëtare. Përmendorja e ti më e madhe është opusi i këtij gjeniu, i cili në përmjet artit e ligjeroj historinë të parve që nisë nga legenda, nga krahina si që i quan populli jynë, për të sosur të këngët kushtuar luftës e lavdishme të ushtrishtin para Kosovës. Këto këngët e tjera të folklorit, ky po premton se shumë shpejt do të grumbullohen e të ruhen për shkak të vlerës që kanë. Duke kërkuar mbështetje posaçme institucionale, këto ditë do të dalë me nismën për krijimin e një baze të përbashkët këngës popullore shqiptare, që parakupton fondin ekzistues dhe mbledhjen e opusit sa më të plotë këngësor, digitalizimin dhe ruajtjen e saj në kondita moderne. E si pas profesorit Mehmet Rukiqi, që është edhe studiues i folklorit, gjashtë vëllezrit dhanë kontribut të madh për kulturën e muzikën shqiptare. Jehona e këngës është e barabartë me jehonën e pushkës, e besa shpesho dhe me jehonën e topit. E këtu fjallën e mori edhe një prirës fetar i njohur Anës së Drenicës, edhe Osman Musliu këngën e Rapsodve e lidhi me luftën për liri. E kuptan se edhe tingulli i Shafis nuk është vestingull. Ajo është një zo që del nga thelësia e një druni, që ju kanë gjithë dëtena, edhe ta thret tingullin e mendjes. E vëllai Rapsodi që po ashtu ka të njëjtin zanat, tha se nuk e kishte ditur për jehonën që do të marrin këngët e tyre. Vallahi, nuk e këshëm pas dit, sa kemi lonë popull. I falëndroj si të ri, si të vjetër. Në fund në Mleçan të Malishevës, u zbulua edhe kjo plak mbi varrin e Rapsodit Osman Gashi.